Mirë më nxesi gëngja, mirë më gjithë shikuzve të orës shtate, dë gjova ma erët frashër demaj të kësa thoi, thështë e faqe bardë fjallën e përmendi kështu ndalje, a, o në përthëm që një prej a, gjerave që përna përnë faqe bardë kohën e fundit, ose ma mirë me thonë vitet e fundit janë krimet tonë artistike, një ndërto është edhe filmi fundit në kërkem të venerës, a, ci, me regjitë në Rika Sefës, i cili se fundi u pranua edhe në festival në Rotterdamit, a, a, e këti filmi, gjithashtu dhe aktorin Besnik Krapi, po flasë për aktorin e filmave dhe tjerë, jo të këti filmi, për shëndetja, Besnik, fillimisht po më interesan me ditë se ku e ndim vetën ma mirë në rolin e producentit apo në rolin në filmek. Momentalisht në rërgan, nuk e keni idinë së në është që të kohë më dollë më qunur a gjoshtë të gjysë, e me bojnë po tërvistë. Unë, mirë më nxesi, maspori, falim derit shumë për hapsinën, ë se di nështa profesioni jam i parë është aktor në aty aty nina mas mas mirti po profesioni i producentit më pëlqen se është gjithmonë në rrezik është profesion i cili gjithmonë është në tetik apo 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 vëza apo vëza apo fonda as ka fonda nështa puna pak që që çysh më thon challenge so one on the other është pak interesant. Ah, sa so ka qenë sfidë filmi i fundit. Të marr pa arsye se ka marrë edhe një kod gjatë për xhirime. Po çon kur i thon njerëzve një film zgjat i 3 vjet ju duhet shumë. Normal jeta një filmi pe idez, skenar, xhirim, postproduksion e shitje është 5 deri 7 vjet, normalisht. Ne kemi bot 3 vite. Ë kemi xhirun 2019 -në, e, në Kaçanik, por problemi ka qenë pas prodhimi sepse filloi covid e u izolu kret, Norika ishë në, ish në Prag, montajerisht në Berlin, sound designer ishën shkup, unë isha në Prishtinë. U online me punu nuk ka qenë as pak e letë, edhe materialisht. Kur industria më shrenë këtë botën, na u dashke me punu, po kemi besu qatë shumë sa që në ka shtu i mos më në alën. A vrejt kjo puna e, e distancës në film të e marë parasysh se me të vërtet ka shumë detaj e filmit cilat nështë ka, ka qenë dashti gjithë stafi me qenë atë të gjatë produksionit. Po fëllë për distancën gjatë gjërimit, da? Po fëllë për distancën e, pa, po, në post produksion. Aha. Po është sigurisht është problematike, ndryshe është kur ne të jena bashkë të montojmë filmin, ndryshe është kur ti duhet të montosh me çuat projekt në Berlin, ai ai tani duhet me çuën në Shkup, tani të dyta ata duhet me çuën në Prishtinë, po on është shumë problematike, i vish transferi merku shumë me lemo se dhenia fizike me çën ekipi bashkë është. Uh, Ti kthehemi pak pjesës më interesante, besoj që ngjirimet uh, uh, e terrenit janë pjesa më interesante. A mund të shmë tregu se çfarë është ardhe te ideja, kur kanë filluar ngjirimet, sa so aktorë kanë qenë të involvuar, edhe uh, sa so keni pas shef me bosh të film se tek e fundit në fund vrejsha dashnia që a keni kushtu projektit. Ë uh, un <coughs> para gati 3 vjetëve unë se kom njoft Norikën hiç. Norika ka kanë studium famu ka pas një skenar të cilin ka fitu një program jashtë diku për zhvillim, për Venerën, edhe kanë për kafe, bashk, më kanë kontaktuar. mu e mi ta ku kemi pi kafe, mu e me përnu që të në bashkë, më pëlqesë ka në arit shumë, pas ta kemi fillu me aplikune në fonde, edhe gati tri vjetë, po sinqeresh po thonë më shumë i veçantë filmi edhe për ndryshe për ndryshe nuk e kishim vazhduar, e kishim ndarë se si këtë bota pandemi, po e dishim që ka më pas një një sukses. Është tepër i veçantë se Senorika është një një krijuese e veçantë. Çka trajton filmi? ku është Venera? Venera është kërë personajë, është një adoleshente e cila e tonë këtë qështëni, edhe momentin kur mërveshë shqoqeve dorina ka bo një të dashur, fillon me një vetën edhe si femër, seksualisht, edhe fillon me luftu për drejta të veta. Sigurisht në të një adoleshente edhe që ka do në problemi vogë me me koni dohër shumë dhe, për, tënë, e madhe, por e trajton jetër një bajzë të trejë me një shoshni e cila ka jo pak para jo pak probleme, e tjera, tjera. A, sa së gjatë filmi, edhe a, cila, cila do tjetë rruga e këti projekte? Filmi është një ore 50 minuta, e, rruga fatmirësisht e kjena premjere me një festival shumë matë, shushtër të doa, mi jem kategori për tigrin, Tiger. Do të më thon Tigre nuk është i Deçant, është i Rotterdamit. U i Ron Deçan është. I Ron Deçan. I Ron Deçan. <laughs> edhe fatmirësisht shpresojmë për të marr çmimin, nëse jo mjafton veç kjo se aty po është jo shumë i madh industrisë botën, besoj që ka më pas festivale të tjera tutje. ë shpresojmë nëse puna me pandeminë ka më shku mirë me pas në PriFest, premierën në Korrik, Kosovë, edhe me vazhdu tutje. A ju keni qenë producent edhe disa projekte të tjera, diku në 10 projekte, nëse zgaboj, a çka dallon filmin në kërkim të Venerës prej projekteve të tjera? Është totalisht i trajtuar ndryshe, është totalisht i shkruar ndryshe. Do të thonë do të më jam nis me fol e, Shkonski që thoi për me ta po marrë kohë, për kur vjen ku ame Po a filmin e vërzitoni dhe vetë është një trajtim e, Super i detajum Edhe i veçant Edhe mnyra që shërgjiru Edhe mund është është diçka e re jo në besoj në në mënyrën që kemi bërë filma desa. sa. A e ca që çë lokacioni është Kaçaniku, komuna Kaçaniku, ta kemi edhe lokacione të tjera që do të shohim rreth atij filme? Kryesisht është zhgjeruar Kaçanik. Do 95% e filmit është zhgjeruar nën në Kaçanik. Kur kemi lyp në lokacione së ngjeshëm lokacioni i cili nuk ka shndru. Kosovë, për shkakun në Prishtinë ti më dosh më zhgjeruar 2002-s nuk mundesh. E lemo 90-ta. As 2010-të se i bë do fasada kuç e pembe identiteti Prishtinës dush me hek këtë ato reklama, është një problem. Edhe lypshëm në vendin i cilës kanë ndukur, kemi im rënë nga Çaneksi ti kal kalon për shkop nuk ta mermendi, a din e shoj ka çaniku në fabrikë ato thu s'ka kur gjë. A din sa so është i, i bukur ai ai vend. Edhe nuk ka kur gjë të prekin ato dyrt, ato rrugicat, rug edhe është <coughs> shumë shumë i ruitur. E në kalon shumë bështypje, aty kemi gjiru 95% filmit dhe ka disa ditë gjirimi në Prishtinë. A Të e para parasysh se është i gjatë një orë 50 minuta, sa so, aktorë lujmë rrën në këti filmi? Shumë, shumë jenë aktorë, ishtë dash me qenë rrët 30, Po roli kryesor janë Kosovare, e Krasniqi, Rozafa Çela, Iriona Kakeli, Basri Lushtaku, Çeçeri e Buça, Anisa, janë, janë, më thonë, janë aktor profesionist, shumë të respektuar, tund edhe të tjerë që kemi marrën kashën e kanë këtë vendas kemi bërë dizajn ata edhe për fond shumë shkurt a uh, janë pritshmëritë për filmin në kërkim të Venerës nuk e di është uh, unë besoj që uh, në kërkim Venerës ka dhe pas shumë jet çot në festivale sepse është art house e punum çasi mënyrë i cili kanë herë për producentin i sjell emën i sjell çmime po jo lekë. Unë un shpresoj që kanë por nuk është film i cili distribuohet në shumë në për uh, në për kinema blockbuster, po unë besoj që Venera ka më qenë një ndër filmat që ka më es koha më në festivale. Unë e shpresoj dhe besoj se do të shihemi prap në pre-film Fest kur edhe do ta kel premierën filmi. Po me shumë nasi u pres. Edhe ju falenderoj shumë. Atëherë uh, falenderoj shumë linjen po e kaloj te Gonxha.